Me Jep. një çift, jeni çift me sa kuptoj. Patjetër. Po, Dukeni që jeni të dashuruar, mashallah. Jo, ne Mirëmbrëma. sapo ishte xhiruar që ne po rregullonim situatën tonë edhe Ishit thjesht zënë. ishim zënë. Po pse o shpirt? Po, Doni ndonjë gabim? meshkuj, Meshkujt janë meshkuj, vlera, o zemra. normale. Do bësh një syqor e një veshur nuk e çat Janë bësh. meshkuj. Nga jeni njerë? Jemi nga Vlora. I Të dy nga përshëndesim. Vlora jemi dhe unë nga Atëherë, Vlora. Ju përshëndesim. Tema natës për sonte është dashuria, paraja, interesi, zemra që rreh fort, çfarë do zgjidhnit ju dhe si keni vepruar? Uh, unë për momentin jam në një situatë që s'do ta zgjidhja kurrë dashurinë për momentin, dua të Do që të kjo- punoj me veten time dhe pasuria është pak më më lart. Ju punoni, studioni? Jam studente dhe punoj Po njëkohësisht. mirë, çfarë do Bravo. bësh, djali? Po, po të dy njësoj dhe studente në Shumë punë. bukur që po. Por Po rëndësi që- ka të jeni të kaloni mirë, ky Po, sillet po. mirë. të Po lëre mo të japi përgjigjen ai. O zoga, po lëre mo të Jo, japi. këto i bën adetet, këto adetet i bën. Duket që Ja foli, thot ai, ja fol. Duket dhe me- Duket që është mirë dhe me përmasat është mirë. O zogu, trup o madh, duhet zogu. njeri. O Tani. zogu. Faleminderit Është shumë. dimri. Faleminderit Faleminderit. që u bët pjesë. Dajane, Ty je du. Dajana, u ju Edhe Dajana e Faleminderit nga përshëndes Vlorën zemra. shumë, e kam shumë për zemër. Faleminderit shumë.